foto të personave që festojnë Halloweenin në fund vitet 1800 dhe fillim vitet 1900 duke dhe më të frikshme në ditet e sotme. Kostumet e atëhershme, edhe pse të bëra në shtëpi, ka një pamje vërtet rënqetëse. Koleksioni i fotove të veçanta është prezantuar nga artisti anglez Ossian Brown në librin e tij Haunted Air. Këto janë disa prej fotove.